Një tjetër operacion anti-kanabis është zhvilluar nga policia Shkodrës. Efektivët zbarkuan në dy fshatra malor, ku asgjësuan më shumë se 3500 bim narkotike, por ende nuk dihen emrat e personave të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Ndërsa në Kurbin, një 61 vjeçar është arrestuar pasi në tokën e tij u gjetën 900 bim kanabis. Bimët narkotike ishin fshehur në një sipërfaqe të mbjellë me misër. Edhe në Lazarat të Gjirokastrës është vënë në pranga një banori fshatit, pasi kishte mbjellë në oborrin e banesës së tij 10 bim narkotike.